Shumë kreativiteti shfrenuar, shpejt do t'i kemi mysafir, mbas do t'jenë vazhdimisht me parodit të tilla në emisionin Face Show. Faleminderit shumë edhe 5 mendimtarëve të kohës tonë. Tani më lejoni t'i thras mysafirët sonte. Sonte kam dëftuar edhe në publik, student, dizajner, cilët një ditë do t'na veshin, mbase duhet kemi pak lek, pak ma shumë. Kështu po thojnë. Po nuk do thotë që duhet kemi lek, po duhet s'paku të konsultojmë dhe si duhet vishemi. E dini sepse veshja është kamuflim, kështu kam dëgjuar një për profesorëve tyre. Ftoj drejtoreshën e shkollës e modës, Design Factory, njëkohësisht fotografe, merret me monografi e tjera, para jush, Suzana Mushkolaj. Mirë se vjen, orna. Si janë mirë? Mirë, faleminderit. A u lodhe duke prit, jo? Jo. Diçka me fatura me kek, s'ke problem, jo? Po, kam. Ke problem? E kam pagu. Okej. E kam pagu. Anë dil protesta, kjo është ngushëllimi. Mirëmbrëma, Suzana Mushkolaj, drejtoreshë e shkollës dizajnit Design Factory. Në fakt, nuk kam dhe biografi për juve, më tregot çka jeni me profesion. Saktë dhe di që përveç që keni jetu 22 vite jashtë Kosovës, tani jeni në Kosovë, dhe jeni duke bërë një aktivitet, duke munduar, dyshoni diçka në artin, në fotografi, në monografi e tjera. Jam duke bërë një monografi. Kam fillu me Anamoraven, me regionin Anamoraves. Jam duke fotografu, dokumentu trashëgimin ton kulturore dhe natyrore. Kam fillu aty rastisht, mirë po do të vazhdoj me rajonet tjera, duka gjini të rajonet tjera. Po ashtu dhe në Mitrovica të vije dhe në atë vendin shumë të bukur që më tregove liçenin e Gazibodës që më ka shoku shumë për të mirë jam mahnit nga bukuria. Jo nuk e di fajin, basi nuk e jetu një kohë gjatë që nuk e dini në fakt, po shumica e Kosovarë të rive nuk e din, ajo është një gati sikur një deti i madh. Po, ishme fascinante, 23 kilometra. 23 kilometra ka gjatësi. Për mu ishte një befasi shumë e këndshme që vendi im ka bukurit tilla edhe ka rizorse për turizëm, për gjitha të mirat. Kem na turizëm, po e përmende turizmin, na më duket e kena zhvillu turizmin e Malitzit, Shqipërisë, Maqedonisë, po tonin jo. Turqisë. Edhe Turqisë, po. Po, e tonin jo, kjo kam betë shumë brapa, shpresoj që në të ardhmen me promovimin e të mirave tona që kemi me ofru bukurive, trashëgimive edhe natyrore kulturore, mund t'i ofrojmë tujve që interesim për me vizitu vendin tonë, po ashtu pasruajmë, bëjmë një fondacion që do t'i ndihmoj gjithëve. Okej, faleminderit shumë. Kjo ishte puna për monografin. Sondet kam ftu në cilësinë e drejtoreshës së shkollës dizajnit, shkollës modës fakt, apo? Design Factory. Po ashtu këtu kemi edhe disa studente, shumë bukur po dukeni. E dhe një vesh diqy shumë thjesht vreon ku me ndu zakonisht ata që merren me modë, se këta që i kam pa në televizion. Ato s'kan kohë, sikur ata elektricitet ose dikush që merret me një profesion, vetën e lën keq, i ndreq punët e dikuj tjetër, kështu që edhe këtu. Për shkollën, në trego sa student ka shkolla? Shkolla jonë është një shkollë e vogël, jemi të koncentrum diku 30 pak më shumë, do është 32-3 studenta. Po, vogla japin më shumë kvalitet? Po, kvalitet në jemi, sepse në përqëndrojmi në individualitetin e çdo studenti, në zhvillimin e kreativitetit studentit, edhe kështu që japim më shumë hapësirë çdo studenti. Ka më shumë kohë profesori? Po, profesori, po ashtu edhe ka punë shumë praktike. Sa drejtime janë aty? Është një drejtim, është vetëm i modës, fashion, në më thonë. Fashion, okej. Aty ka dek të ndryshme që do t'i përmendim, apo do në njerë mi përmend. Po. Drejtimet ndryshme, po mendoj lantë ndryshme të cilat ndihmojnë me zhvillimin e kreativitetit, për zgjedhjes e njoftimeve, për shembull është historia e modës, e artit, ku studentët njoftohen me historinë e gjithë modës, që nga Kleopatra, për shembull, edhe deri me ditëve të sotme. Edhe pastaj është teknologjia e tekstilit, ku mësojnë për mbajtjen e tekstilit. Për pjesën tradicionale, për dimi, për kule, për ko mësojnë? Po, natyrisht që mësojnë. Nuk te i kalot, ajo? Jo, nuk te i kalot. Nuk te i kalot. Pastaj janë koncepti, si të zhvillojnë konceptin, të mësojnë studentët si të marrin inspirimin, ku të inspirohen.
si të zhvillojnë një koncept, si të vinë të veshja, si të përzgjedhin një tekstilin, të kombinojnë me dizajnin që do të kryojnë, etj. Marketingun biznesi vogël i manoj, përgatitim studentët jenë të gatshëm, po, që kur të mbarojnë me studimet, jenë të gatshëm të fillojnë biznesin e tyre, pastaj e kanë dizajnin grafik, ku mësojnë të bëjnë logot e tyre. Inshallah, kur të kryejnë shkollimin të ju, hapin një biznes që punojnë vetë, jo do të me hapë me njerë butik me veshje Pekinës. Ashtu shpresojmë. Ajo është qëllimi, mirë po nuk i dihet. Nuk i dihet. Jo s'mund t'i kontrolloni, ja? Jo, më mendoj i kontrollojmë, jemi ende në kontakt edhe pasi që të përfundojnë studimet. Mirë po ajo krejt mbarët nga strategjia e punës tyre, çka kërkojnë, dojnë me pas komercializim. Kush mund t'i përkrah studentët e modës? Njerëz që shpenzojnë më shumë? Po, njerëz që shpenzojnë më shumë. Ka tregu para disa ditë një kolegë nga Shqipëria në edicion e ri të emisionit saj kishte vendosur që gjitha veshjet i marrë nga kreatorët e Shqipërisë. Po, vendor. Si ishte fjala tash edhe për produktet qumshtit, edhe kjo është, këtu bëhet fjallë edhe për dizajnerët, edhe për artistët ndryshëm, piktorë e tjerë. Më mirë të marrim dizajnerë produkte nga vendore, dhe më thonë nga dizajnerët tonë, të cilët kanë vështërsi për me më zhvillu edhe me mbjetu. Mundet edhe dikush do të kemë një vedi, më të mirë për krase. Po, për krase. E përmende piktorët, e disha ka bë Kroacia para disa viteve, nuk e di sakt nëse nuk gaboj, por ka qenë do një farformë të detyruar të gjitha hotelet të blejnë piktura nga piktorët kroatë. Vendas, kjo është një shembull shumë i mirë, edhe çdo shtet mundohet ta promovoj një artist vetin, edhe jashtë vendit. Kjo ende nuk po ndodh këtu, fatkeqësisht është shtet i ri, Kosova, mirë po të ardhmen besoj se do të kenë edhe strategji të tilla që do t'i promovojnë. Po bisedojmë për veshje, apo vishemi mirë ne në Kosovë? Ka që vishen mirë, nuk më me cilësu sepse për gjendja ekonomike. Për femra ma shumë po flitet që po zhvishën ma shumë. Kosova po kalon në një tranzicion shumë të vështirë dhe është një shtet i ri, sigurisht ka pas një farë revolucioni seksual, ta quajmë, aty futen, dhe më thonë, femra dhe mashkuj që veshen vetëm që me ranë sy ose me gjetë një partner, ka shumë numër të madhë femrave që më shumë ka femra besoj ose që kanë kushte shumë të vështira të jetesës edhe dëshirojnë që t'jenë pak si sex object adent, ashtu mendoj unë. Po me kalimin e kohës besoj që do të balansohet edhe do të ketë një balansim shumë i mirë. A këtu që nga problemi? Aha, nuk e këtë ditë. Jo, se kam ditë. E kam pasur një herë një mësit, mysafir, tu ka qenë për këtyne mësitve dhe a i ka zgju shumë interesin madhë. Ta është po më lidhët kjo me këtë që po thunë ju me këtë fakte, po, revolucionin, po. E kur jemi të veshja, i përmende femrat. Po. Më duket mu që femrat në Kosovë ka një farë kompleksi që para se të martonë, para se të arrin një mosh më të pjekur, do të vishën në një stil dhe duken gati si më të vjetra, ose më të më shume, ose gati si kur të martume. Dhe kur të martohen, bojnë disa vite dhe fillojnë kompleksohen dhe vishën si që të duken kështë janë ma treja tash. Ajo ka të bëjmë me informimin për moden, edhe me njoftimin e vetë-vetës. Kosovë fillojnë ma vonë sigurisht me eksperu vetë-vetën, hulumtimin. Unë mendoj që ajo ka të bëjmë ma shumë. Një pyetje kështu gjinore është një farë forme. Pse gjithmonë femrat thonë s'kena çka me vesh? Ajo është gjenetike. Unë kam garderobë shumë, sa aty shumë shpenzojnë në veshje, edhe gjithmonë thonë ku çka me vesh. Është shumë gjenetike, është diçka që s'mundesh mi përshkruar, veç nga femrat mundemi. Edhe nëna jam plot frigoriferin e ka, thotë çka me bosa të drejtë. Okej. Më lënë të thrasë një misafir, mas jemi të ekstravaganca një farforme dhe nuk po e quj pjesën keq, do thotë sepse nuk është tendencë e imi atë flitet dhe për keqin dhe për snobizmi një farforme. Po e kam ftu sonde një kritik filmi, një djalë shumë entuziast që më lënë përshtypje vazhdimisht me propozimet që më për filmin. Ftoj Luan Morina
Miki imi, mirë se vjen. Unë Luan. Nderuar të shikues, Luan Morina, djali i ri nuk po japim biografinë e tij sepse nuk ka pas dëshirë, përndryshe është kritik filmi, e i përcjell filmat vazhdimisht, ndoshta nëse mund të themi nga pamundësitë e kushteve në Kosovë, ne do të bëjmë thyrje të ligjit sepse shpesh shikojmë edhe filma pirat, por megjithatë nuk kemi mundësi për me qenë trendi apo për të përcjell kinematografinë botërore në këtë rast. Faleminderit Luan që ke ardhur, me shumë knatësi të kam ftuar dhe ndihem mirë që je këtu, sepse në periudhë më hershme kur kam pas kohë kam shikuar shumë filma vetë personalisht, por tash po e shoh që ka të ri që pak përcjellin filma dhe po ashtu i kam lexuar në fakt shkrimet e juaja. Çka ka tre ka filma tash dhe çka po na propozon më një herë tash para se të pyes për Oscar? Tre prej filmave tash falë zotit janë kriju kushtet me kështu filma sa të kem qef, nuk po kem në pengesë. Këtu njëra dash me shku videoteka me marrën kaseta sende tashti. Pse mënyrë ilegale po marrë me filma me bollok sa po dojme. Mirë po problemi po është me gjetën diçka ma cilësore. Për këto me na tregu çka është diçka ma cilësore, kemi këto farë shpërblimet, Oscar, BAFTA, sagat e tjera. S'fundi patëm Oscar, këto kohëve të fundit kanë dalë pak pej qefit, kanë dalë prej asaj synimit ose misionit që e kanë pas për me lavdru kinematografinë. Jo, gjithë një përshkojnë të u bo shumë ma politike e sende vendu, po edhe s'fundi me disa filma. Ty nuk të ka pëlqy personalisht, sepse unë e kam parë parashikimin tënd, do të rënditjes e filmave, një ditë para se të ishte Oscar, ju keni para do që do të fitoj edhe Silver Linings Playbook. Mënyrë kinematografike ose artistikisht është shumë ma e mirë se këta tjertë, mirë po qashtu po refuzohen ose po injorohen prej akademisë disa filma që po mbesin ma shumë qefin e shikuzve tjeshtë, po ata eksperta që po mendojnë që janë ekspert ose diçka tjetër, për zgjedhin filmat që përshtatet aty në matë mirë, siç është Argo, që është diçka që bën Hollywoodin përmirësia nëse përmi diçka tjetër që kryen disa misione më të mëdha. Mirë, po mu më ka pengu një farë forme që në Kosovë disa prej komenteve që bëshin para se të fillon të Oscar dhe në fakt për mu është tragjike dhe do të një formë kjo snobizmi qasja të prurë e komenteve kur më shumë flitet për të piju në kuq se sa për filmat dhe përmbajtjen apo për diçka më përmbajtësore dhe më shumë të na komentohet që kanë vesh artistat ose sa filmi. A jemi a interesimi jonë është ma shumë të shojmë kur çka po vesh se sa kur çka po punon. Kështu është e njëjtë edhe këtu në Kosovë do të organizohet show Video Fest. Thot ma shumë gjithë flasin kur çka ka vesh dhe kur dalin skenë zakonisht shohim disa fjalime cekta gati hiç kur gjë. Po, krejt këto ceremonit zatën janë pra që ato punë për me këshyrën me reklamu fustane, sende, frizura tjera. Pjesa komerciale. Po, pjesë komerciale. Dhe ata kanë programin Red Carpet para ceremonisë kryesore që transmetohet ka një shikueshmëri pak ma të vogël se sa ceremonia kryesore. Mirë po dikuj që interesojnë filmat zakonisht presin, pak më shumë ignorojnë këtë farë faktin ose këshyrë në film. Sigurisht që ç'është kom bon atë në Oscarve kom këshyrë njerë Silver Linings Playbook, që vetëm me rikujtu se sa filmi mirë është. Duke zgjedhur me këshyrë atë, para se me fillu ceremonia, duke lënë, duke ignoru me një farë mënyre ato Red Carpet që ke. Po. Okej, do të vazhdoj, relaksohu me një pije relax, faleminderit shumë, është për krahasi emisionit, ndryshe relaksohu derisa të bëj disa pyetje për Suzanën dhe për shkollën, po ashtu jemi te veshjet prap. Okej. Dizajnerët sigurisht. Kam një pyetje kështu, çfarë ky asistenti jam tha tash po del pranvera mashkujt hallakatën po edhe femrat. Po shumë hallakatë. Edhe tash veshja është një farë forme, një farë kamuflimi e sende. A vishën mashkujt mirë në Kosovë, si mas te? Jo. Zvishën, a? Jo, shumë katastrofë. Shumë katastrofë? Shumë katastrofë. Çka duhet me vesh mashkujt? Po, mas pari që t'ju përshtatet personalitetit tyre, po t'jenë ma të kujdesshëm, s'po di, une nuk muj më përzit tash në atë përzgjedhjen e çdo kujt, mirë po, duhet me përshtatet edhe me profesionin, edhe me ndodhin ku shkojnë ata e qka, mirë po, paka shumë nuk kom po, nuk veshen mirë. Kom po shumë
jakne të rrypit që janë të lëkurës. Po. Shumë vishen këto të zeza, ngjyra zezë, që ajo shumë është demode, nuk bën kurse se shumë ngjyra të zeza veshin shqiptarët, gjaketa të zeza. Jo, për sut, okej, për këto veshin. Okej, ja. Po, gjaketa të zeza shumë. Okej. Mashkujt është mirë me përdor ma shumë ngjyra tjera. Nuk është zezë, nuk më duket edhe nuk e di, shumë nuk më pëlqen. Mashkujt shumë nuk vishen mirë. Hiq, as pak. E në Shqipëri edhe në Kosovë, shumë keq. S'kum pa ma keq. Shumë keq. Së punon maqina teshave, me la, një fjallën, okej. Po femrat? Femrat ka tendenca, ka, mirë është, mirë po, duhet edhe këtu thash, ka është një kuptim i lirisë, kupton, emancipimit, një kuptim i emancipimit shumë i gabushëm. Mendojmë femrat që tash emancipimin në kupton zhveshje. Minifunde. Po, edhe seksi. Seksi shumë tepër. Okej, seksi femra duhet me qenë sensuale deri një pikë që mos ta kaloj linja ordinere dhe sensuale o shumë e hollë. Nëse femra din me mbajt që ato elegancën pak me sensualitet, ajo është që kërkohet. Mirë po, shumica nuk e din me e te kalojnë. Mundohen mu vesh sensuale, e kalojnë ordiner, kupton? E ajo është problemi. Më faqës po kuptoj çka është ordiner edhe... Ordiner është shumë e zakonshme. Ordiner po përdoret ma shumë, më falë, unë e kom do terminologji anglisht. Edhe është që veshën ma seksi që ajo. 2 vjetë këtu edhe... është ma seksi, mirë po folë. Kemi këtu shqiptarë që shkojnë 6 muaj në Gjermani kur kthehen, unë e po harraj, si të thonë kësa. Dhe më thonë, seksi edhe sensual janë krejt dy gjana shumë afër që munden me te kalu, kupton, kufinin. Femra mundohet mu vesh sensuale, e kalon atë ordinare. Po. Okay. Edhe te kalon atë kufinin edhe është shumë degraduse. E kam dëgju një policë amerikane, e kam njohë shusente, më ka thonë këtu për veshën, thotë që në për dallim, thotë që në Amerikë, thotë ne e dim cilat që kanë profesionin bazë të veshjes, po këtu po më përzihen. Këtu nuk dijet, po, e për vërtetë shumë. Po, kur jemi të veshja tash, unë më farë sepse nuk e një, veshën zakonisht du me tregu diçka mu që kam do, për shembull. Gjaketat që, për shembull, jam 2-3 gjaketa, dhe një për ty në e këmë ble 15 euro. Dhe ajo, për atë unë pysin gjithë ku ke ble shumë e mirë, dhe për këto që janë marrë shtrajnë, dhe su pyjtë kur me kush, nuk vjeni nati. Nuk do të thotë, nuk ka të baj me të shmimin, ka të baj me shien tonë që përnë për zgjedhjen. Unë kom pa shumë që blenë Armani e base tjera, po nuk ka të bëja me, mundet me tra shumë keq, ose mundet në gjyra mos më të përshtat, ose modeli, ose ka që shumë shqiptari kom pa dhe këtu i kanë ato mangët, shumë... Ja ka të so, mangët, i kanë dhere këtu. E ato tiketat këtu që si hekun? E që nuk heken tiketat. Po mendoj nëse duhet pak me përcjellë edhe moden, është bërë një përditshmëri tash, nuk është marrë, është njohuri edhe ajo me përcjellë. E çka njohuni prej kompleksit të femrave, sepse femrat ma shumë janë kompleksume për veshjen, për duke, edhe dikush prej këtyne 5 mendimtarëve të mi, kolegëve ka thonë, thot, e vesh femra një vesh diçka, dhe pyet, dikën thot, qysh për më rrinë, a i thot, valaj, s'po të rinë mirë, ajo këthejet me njerë të butiku me ndru, ose më dhe. Dhe nëse mashku të vesh diçka edhe pyet të qysh për më rrinë, a i thot, s'po të rinë mirë, a dhe qa den te. Ty s'den kur gjanë. Ajo ka të bëj ma shumë tash me mediat edhe imazhin që kanë pru mediat për femrën. Do më thonë një femër tash ideale për mediat është një modele, du të kesh trupin perfekt dhe krejt. Pastaj femrat kryojnë një nuk e di si ta them... Një vlerë? Një vlerësim të vetes, kanë asi shumë... Mbi vlerësim? Mbi vlerësim. Kanë defektet ndryshme normal, nuk kujdesen. Njohën shumë femra që me të vërtet duken burë, po mundësisht mos milion me folë. Po. Flesh mos me folë. Po ka dhe të tilla,
edhe do më thonë ka shumë frikë nga femra, do më thonë që mos të ekspozoj ndonjë pjesë të trupit që asaj i pengon edhe aty krijon komplekse të Ju keni jetu ndryshme. 22 vjet në Holland. 22, po. Po. Edhe unë kam kalu një pjesë në Holland. Mu më halon përshtypje dhe thotë kur jemi të veshje dhe thjeshtësia. Po. Dhe në Kosovë dhe në këtë plonin edhe bërllogën tonë ekstravaganca. Këtu do thotë jam mundu me kuptu këtë mentalitetin e veshjes, apo këto prapë po sidhemi të që kjo që jemi të që kjo snobi një farforme, që kjo snobizm dhe përprumi. Shtetet përndimore e kanë kalu atë fazë, sigurisht këtë fazën që po kalon në Kosova. Ata kërkojnë komoditet mas shumëti, komoditet, edhe ju përshtaten, veshja duhet me ju përshtat vendit ku shkon, që ajo është krejt poenta e krejt gjdo gjoje. Ata ku shkojnë ndo një fest, veshën shumë mirë, kur dalin ndo një qapu djone, mirë po në rrugë ose në punë e kanë veshën që i përshtatet ati ambienti. Këtu po keq kuptohet në Kosovë krejt që ajo, dhe më thonë ditën veshet outfiti i mbramjes, edhe dilet ajo që nuk shkon fare heq. Mbrami del me trenir ka. Mbrami del me trenir. Qka po djone, qaj këtë kuptimi i krejt kësaj konceptit krejt veshjes. Okej. Luan, cilët filma do nga propozojsh në kohën e fundit, sepse unë po mendoj që një pjesë e mire e filmave tani që ne i shojmë, janë një farforme një element i mirë i komunikimit, i përcjelljes, i trendit, i mentalitetit. Po, tashti i kemi pas disa seri që kanë qenë jashtëzakonisht interesante për trit. Kemi pas Harry Potter kry para 2 vitet, vitin e kalum ka përfundu Twilight. Këto kanë qenë tek adoleshentët, ma interesante tashti kanë mbetur pa një seri tillë. Është kjo Hunger Games, vjen ka fundi vitit, mirë po është diçka interesante, mirë po për këtyre filmave që ishin për Oscar, tashti që vinë për kinema, unë zakonisht kisha propozu me këtyre filmat që janë prodhu prej kompanive të pavarura, sa ato përqendrohen ma shumë në art, filmik se sa këto filmat komerciale. Cilat janë komerciale? 21 Pictures? I kemi Warnerin, i kemi Disney edhe Foxin, këto pritma, janë 8, mos gabofsha mirë, po këto 3 janë ma me zajon. Kisha propozu që Silver Linings Playbook është një film Beasts of the Southern Wild, është diçka e realizuar në mënyrë shumë thjesht, po ka një temë interesante për atë uraganin Katrina dhe Vajzën e vogël që ishte? Madh vajzën e vogël, Jean Vallis. Ajo është film jashtëzakonisht i lezetshëm, nëse pak më nuk koni rënd, tashti prej këtyre tjerëve Les Miserables, ajo diçka një musical, është vepër e njohur e Victor Hugo's dhe portretuar në mënyrën më të mirë të mundshme për Tom Hooper. Edhe këto filmat tresh ai patu me politik, Argo, Zero Dark 30 dhe Lincoln, edhe ata fillojnë më shfaq të punë për kinema, nuk janë filma për mu në vlerësu, mirë po dikuna mund mos mi pëlqyjnë, mirë po tashti varësisht prej shijes, njeri në që këshyjnë, shka t'ju pëlqenjë, mos t'i këshyjnë, kush po fiton Oscar, kush po fiton BAFTA, qatë qef që e ka me këshyjnë filma aksionet këshyjnë, filma horror. Ata historik, i këshyjnë historik. Mirë po këto janë si një farë udhërëfysi, mi drejtuën, që kjo është e mirë, ty të pëlqen këshës, të pëlqen, vazhdo me tonën. Kështu atje. Faleminderit shumë. Kjo po do më tregu pse më ke thirr, ha? Jo, po. Faleminderit Luan. A bën të japim fjalën disa për studentëve, a bën të për studentët pasi veç janë këtu. Faleminderit Suzan. Po japim fjalën njërës prej studentëve, cila do të flet? Jo, okej. Po, prezantohet lutem. Përshëndetje, jam Katrina Nezire, prej shkollës dizajnit modës Design Factory, vitin e 3 në prag të diplomimit. Pranë diplomimit. Qështë diplomon ju? Qëka duhet me bëgë diplomon ju? Kreacione, apo? Jo, e kemi sfilatën në fond vitit në qeshor, do me thonë, edhe ato e kemi ceremonin e diplomimit. Turoj suksese tutje. Faleminderit. Më thuj, pse ke zgjedhë këtë drejteme dhe a shë perspektiv? Trego drejt. Shë perspektiv. Shë perspektiv. Kjo po më pëlqem se du ta keni vullnetin. Më pëlqen edhe kam një dituri edhe menaj që kam e pas sukses. Si do ta quash atë linjën tënde kur të përfundon këtë studimin, kur të bësh tani dizajnere kështu me licencë?
Katrina Zeçila, ja? Kaltrina Nezire, Neziri, po. dizajnere, po. Kane. Kështu diçka po lidhë, da? Dy shronja aty si. Jo, Kane Fashion. Okej. Kane Lines, ha? Kështu. A më tregon nga Trinë, çka do të orientohesh, do ta ke ndonjë drejtim të veçantë apo do t'i përshtatësh tregut apo si e mendon ti punën tonë të ardhmen? pa tjetër, unë mendoj që do të mjë përshtat tregut, po duke mbajt stilin e veshjeve të mia që do të bartë të klientela ime, se normal që dallojnë shijet. Oh, bravo, kjo më pëlqen. Bravo. Bravo. Kjo po më pëlqen sepse shumë kreatorë në Kosovë fillojnë, do thot, me një element që mendojnë që është i tij, po ma vonë duke paguar vazhdimisht e harron krejt, po më do çka dush, Po. Apo? E hupin originalitetin edhe... Po, dhe cila është porosia juaj? Porosia ime e spari për dizajnerët, për studentët tonë, kishte me qenë edhe për gjithë dizajnerët tjerë të ruajnë atë originalitetin edhe atë konceptin e vetë, sepse marketingu, nëse shikojmë për me bo marketing edhe me bo shumë shitja është sot për nesër, mirë po shia juaj do të humbë dhe originaliteti, nuk jemi artist, atje nuk jetë dizajner, jeni roba qepsi cili ju përshtatet, shijeve të ndryshme edhe humbët originaliteti i një dizajneri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve Katrina, ju uroj suksese të gjithë juve studentëve. Besoj që ndoshta nuk po të marrin shumë shtrajt, vim edhe ne edhe të largohemi prej këtyne veshjeve që zakonisht e kanë një herë zakonshme këto veshjet e Kinës, që ju largohet tjera. Dhe do të vim pse jo edhe te ju, të bëjmë një farë prodhimi, një farë kontributi edhe ju për neve dhe ne për juve. Faleminderit shumë, tani jemi të fundi, duhet ju falenderoj këtu, ndërsa Luanin, kene porosi Luan? Kështu një filma. Kështu një filma. Me kvalitet, veç kvalitet. Do të këshyrim filma. Tani kam disa dhurata për ju. Falenderojmë shumë librarinë Artini. Për ju, zone Suzana, Merimank Fuqiplot. Wow. Soj që është libër i mirë, është libri ma i ri tani Kusherira. Jasmina Kadra, s'do t'ju leo as juve sonte pa libra. Abradora është nëna e fundit, Michela Murgia për ty, Erza. Edhe, zhvishem para teje. Më falë, kështu t'ka qëllu. Falë, Elizabeta. Ai libër të qëllojnë, ndërsa libraria Artini na propozon këtë javë një libër nga Mihal Luarasi, Korbi Korbit nuk janë nxjerrë syt. Shënime mbi librin e Todi Lubonjës Nën peshën e dhunës. Besoj që është libër interesant, do të këtu sigurisht ta do të mburën haptas, mburën tani pasazhet e tjera. Sigurisht është fjala për periudhën e pasur në Shqipëri ku janë duke i sqaruar disa gjëra kush ka bashkëpunuar me regjinin. Falenderojmë shumë Pien Relux, dyqanin të depon e veshjeve sportive. Bravo, relax, bravo, shumë mirë. Dyqanin e veshjeve sportive, vlera në Fushë Kosovë, mjafton të keni vullnet dhe gjitha do të gjeni aty. Po ashtu Relux, këtë pranverë të gjithë duhet t'i lyeni shtëpit brenda dhe jashtë nga teknologjia gjermane e ngjyrave, Relux. Kelmendi GmbH, bleni produkte në gjithë Evropën. Kelmendi GmbH, sepse kështu i ndihmoni Kosovës, është kompania që vazhdimisht merr produkte nga prodhuesit kosovar dhe i shpërndan në gjithë Evropën. Po ashtu Pia Relax, mos harrojmë edhe sallon mobileve Dekra, sallon ekskluziv. Atëherë, nderuar të shikues, paqe shëndet bereqet në shtëpitë e familjet tuaja, për ty sonte Faton, sepse je njëri i filmave, do ta përfundoj misionin me këngën Skyfall. E ke pa këtë film? Po. I mirë është? Ndërmat mirë. Ndërmat mirë. Prej serizë. Mund ka pëlqyer Tomorrow Never Die. Po. Ai mirë, ka pëlqyer titulli, është shumë shpesdhënës. Çka do të ndodh botës se nesër janë nuk vdes. Po, edhe me ndodh apokalipse, nesër janë nuk vdes, ne vazhdojmë prapë. Atëherë Erza, do na këndosh Skyfall, është këngë shumë e vështirë, i kam thirr diku 25 këngëtarës, nuk ka pranuar asnjëherë me këndu, tha nuk mundem, është shumë këngë e vështirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.